Miratimi nga Parlamenti në Tiranë i ligjit mbi përzgjedhjen e prokurorëve dhe gjyqtarëve u prit me reagime të ndryshme në radhë të studiuesve të politikës. Ata komentuan si veprimet të ashpra politike edhe largimin e opozitës nga salla gjatë votimit dhe votimin e ligjit me votat e koalicionit qeveritar. Korrespondenti ynë Iliriana Golli na sjell pikpamjet e dy prej tyre. Me 88 votat e deputetëve të shumicës dhe mungesën e sallë të opozitës, parlamenti miratoi mbrëmë në Tiranë ligjin për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, i përshëndetur nga ambasada amerikane dhe i konsideruar si elementi kyç për zbatimin e reformës në drejtësi. Studiosi i politikës Roland Lami thotë se opozita pretendon që ligji i ri bie ndesh me ndryshimet e fundit që u bën kushtetutës pikërisht në të njëjtën reformë drejtësi dhe asgjë nuk mund të thuhet më tej derisa të shprehet gjykata kushtetuese. Por ky gabim sipas tij ka pak gjasa të ndodhë sakoqë që ligji vettingu dhe ndryshimet kushtetuese u hartuan së bashku me misionin europian Euralius dhe misionin amerikan OPDAT dhe ata nuk mund të hartojnë nene që bjen ndesh me kushtetutën dhe Komisionin e Venecias. Opozita nuk në bank të qëndrim, besoj që gjykata kushtetuese do të nësjero këtë gjërë. Por, nëse gjykata kushtetuese nuk e konfirmon, ne du të jemi të qarë që Partia Demokratike ka marrë një kosto, dhe nuk nda fitoren si që ndao miratimi i paketës së reformës së drejtësis, me vot unanime si që thatë 120 vota, por sot i le të drejten qeverisë që të marrë të gjitha atributet për kalimin e kësaj paketi ligjore. Ligju miratua vetëm me votat e shumicës, ndërsa opozita bojkotoi procesin e votimit duke kundërshtuar fort nenet e miratuar në mbledhjen e 23 gushtit në Komisionin e Posaçëm të Reformës. Opozita tha se ligji sjell nga qeveria është jashtë çdo konsensusi, jashtë çdo standardi evropian dhe se dhunon kushtetutën e vendit. Studiosi Romeo Gurakuqi thotë se reformat nuk po bëhen nga njerëz të ditur, të ndershëm dhe të pjekur. Dje në parlament sipas tij u shkel pa anshmëria e procesit dhe nuk u garantua e drejta e çdo qytetari për të gjykuar dhe mbrojtur në një akuzë. Reforma e drejtësi kërkon maturitet dhe pjekuri. Në fakt, ajo që ndodhi dje do të duhet të ndodhte me datën 11 gusht. Ndodhi pak me vonesë. Procesi është i ngadalësuar, por duhet jemi shumë koshient që ajo që çfarë po ndodh është një përpjekje praktike e nga ana e qeverisë aktuale për të kaluar një pjesë të kontrollit të sistemit të drejtësisë tek Ministria e Punës së Brendshme, respektivisht tek personazhet të Partisë Socialiste, gjë që nuk është rasti i krijimit një sistemi bazuar mbi parimet e panshmërisë. Përfaqësuesit e koalicionit qeveritar po huan se votimi unanim i 21 korrikut me 140 vota të plota ishte shumë i rëndësishëm për reformën, ndërsa ligjet e tjera mund të votoheshin edhe me më pak vota. Shumica tregoi sipas studiozëve vendosmërinë e saj për ta mbyllur këtë proces reforme. Zoti Lami tha se ligji u miratua me votat e shumicës dhe nga interesi i qirë publik që shënon nisjen e një pastrimi të radhëve të qyqtarëve dhe kthen një shpresë për reformimin e sistemit të drejtësisë. Ai shtoi se ligji u hartua nga ekspertë ndërkombëtar dhe së dyti shumica i ka votat në parlament. Votat në parlament për të kaluar këtë paketë ligjore janë pasi majoranca i ka votat për ta kaluar atë. Në këtë kuptim i lind e drejta për të qenë pak arrogant dhe për të treguar edhe një lloj force ndaj opozitës për shkak se ka numrat, ka dhe legitimitetin juridik politik që i jep kush faktorin ndërkombëtar për ta kaluar këtë reformë. Dhe e fundit, me që jemi edhe në prag zgjedhjes, i lind pretendimi që duke qenë se opozita ka një qëndrim pak më hezitues për ta kaluar, të luaj lojën politike për të marrë gjithë meritat e kësaj reforme dhe për të thënë që kjo reformë është falmeje dhe opozita ishte ajo e cila ka penguar atë. Kryeministri Rama foli dje në parlament për një pastrim në pallatin e drejtësisë nga gjithë ata që e kanë marrë peng drejtësinë, liritë dhe drejtat njerëzore duke bërë biznes me detyrën e tyre për të dhënë drejtësi. Por profesor Gurakuqi është mosbesues për reformën për faktin se siç thot ai, një polici që lejon të mbulohet i gjithë vendi me bimë narkotike nuk ka asnjë mundësi që të bëjë përzgjedhjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve të ndershëm. Unë mendoj që reforma duhet të përshpejtohet, por ajo nuk mund të bëhet duke shkelur parimet e panshme e mbi të gjitha duke e transferuar kontrollin e procesit të vettingut tek Ministri i Punëve të Brendshme i mirë njohur për aventurizmin e tij edhe për krijimin e institucioni politikisht të varur të policisë së shtetit, gjë që nuk ka qenë deri më sot, paktën në të tilla përmasa, rasti i çdo ministri tjetër të brendshëm në Shqipëri. Studiosit besojnë se kjo reformë në drejtësi do të jetë elementi kryesor mbi të cilin do të krenohet shumica socialiste në fushatën zgjedhore
ore të ardhshme, ndërkohë që bilanci i fushave të tjera nuk është shumë bindës dhe i plot. Rreziku pra sipas tyre është se kur të nisë në praktik reforma e sistemit të drejtësisë në janar, ajo do të paraqitet më shpesh si një kartolinë elektorale e sukseseve të këtij mandati qeverisës të socialistëve. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.